Zika kemi në atë sërë da për drita. Unë të kësha eftë me zgjell, që kemi me fatë. Unë nuk jam shumë e mirë në kuzhinë. Pa një s'ka lidhe, nëse si e mirë, unë jam e mirë në kuzhinë, kështë që unë nuk me të përgadit, po. Unë nuk me të saro, Adam unë dhe mi me thunë, liris të përgadit gjithë dhe ditë në kuzhinë. Po do me qenë modiste, po jo që përgaditi, po nuk ka shansë të kush me kalu që vjenë të unë në shpe, pa unë ngërë diqka prej meje. Kështë që unë gjithë se si një vakt në shpe e kom obligativ, edhe mjepë shumë knatësi ai momenti kur fëmijët e mi e kanë ato sa e mirë është. Besoj që kënë këmë përqatoj e taj, ato 2 orë, 3 orë sa përgaditi, me 3 sekunda të shies të tyne, mu më përmbushë. Se kua është pëllovën, po. Besoj që krytë fmi të kanë këto që sëpar do shimi që... E përgaditi në ana, po. Me të anës të këndrojnë. A di që jam thotë o arti, kur unë jam më shpithet, po vjen i ranon. Sepse unë gjithë më përgaditi, kështë që ajë më identifikon me kuzhinë. Kjo është që e marë. Në fundit është një shlodhje krejtë atë hama pulve. Me qka një të umarë kove të fundit e dina që i shumë ngarkove në gjithdo herë ki projektet ndryshme, po ku je për momentin, se pështirë me të pusu. Jam të balansu me disa sene, po e kisha pas qef me shrydzu rastin me tregu që jam pjesë e promovimit të një projekti shumë interesant, shumë dobishëm për komunitetin, që është Race for the Cure, që ka të bëj me ndërgjithsimin e femrave për zbulimin e kancerit në fazë të hershme, e të njëjtën kohë ju ndihmon ky projekt në mbledhjen e mjeteve për me ja ulëtsu atyre të cilat janë duke kalu fazën e kancerit. U marr parasysh që unë jam një nga ato cilat e kanë të kalu, e mbjetuar e kancerit. Unë besoj që me plot kështu gojë, thamë plot përgjithësi, që jepi një shpresë që në që se zbulot në fazën e hershme, janë që për mundë dhe që janë. Po besoj që me vullnet edhe me dashlin për jetë të kemë poshtë, se zga bëj u bën 13 vite. Rëj për e ke posë këtë vitë. Viti 14, të më thonë është si vjetë edhe normal me dashni për jetë, me dashni ndaj njerëzve që i kam afer, me kujdesin ndaj vetit, sepse kujdesin ndaj vetit normal që t'jep edhe një përgjithësit në mënyrë që mu kujdes edhe për ata që i dënë edhe ata që dojnë, që e kom të i kalu edhe sot është një diçka e kaluar që e kujtoj vetëm atër kur kom nevoj me suportu ose me ndimu dikon që është në fazë të tilë. Sepse në mas mirë t'je kuptaj. E kuptaj kur momente që unë e flasë publikisht kom mesajët pa numërt nga në forma të ndryshme të njerëzve cilë të më thrasin, më kërkojnë ndihmë, supor, ose një fjalli, ose një takim, e që unë me spritoj asë një herë më bëllë. Ose në lejan edhe pak me të pytë për këtë pjesë. Kush më dhe mi me thuan se ka qenë bështetja jo të mangua dhe për me u vazhdu edhe mos me u dërzu, saj kërket asoj bete e shumë të manë dhe që ke kalu me kancerin? Definitivisht kanë qenë fëmijët e mi, konkretisht ka qenë Arti, sepse Arba ka qenë shumë e vogël, ka pas 2 vjetë në atë kohë. Në momenti kër unë i fëm të këvendosë me të regu Artit, a i ka qenë të ku 67 vjetë, a i më ka thonë, man, ti më ke premtu që kemi qenë afer meje, sa kam nevoj, unë alo kam nevoj për ty, e ka kuptu që fjalla kancer është vdekje. Mirë po, a i më ka e vullnet që më jep një premtim, të sirin unë e kom pas pak vështirë, me u siguru që ojme majtë, mirë po qesë dhe e kom majtë edhe jam këtu. E kam në falë. Të këdhje me recetës. Ome. Shka për nga pregadita, fredita? Sot, pa të pëlqenë supat, me qënë se në restoran me lu, mu më pëlqenë shumë, dhe më thonë minestrone, është një sup të cilin unë e pregaditi, e kom një recept të amin kështu special, qka ka qëllu në shpe, i mbledhi. Qa du dojtë po, patë? Po, kur janë të freskëta, dhe më thonë i lotë supat bukur i dekoroj edhe e boj minestronen, kur është diçka që kam betë nga ajo që unë e kom në frigorifer, atër e fusë në blender edhe besoj që është recete shumicës nanave, kur dojnë me përgatit së të përën.
se anise për gati gjithë subës, ku për interesën me ditë se për te angazhimeve se zëfëllon këj pas e dina që moshu 17 vjeqare vëtë se je bu mes, visi i bërë shqiptar, kur e ki marë atë hapin e parë që me hinë kuzhinë dhe me pregadi të manë. A bukur je bu nani? E ja për pyqen dhe përgjegjen. Po, definitivisht kur e më vonë anë, kom pas nevoj, pa mi përgadit ushqimet shëndetshme mive, të dyve të janë njës priorartit edhe arbës, sepse në kom pas fatin që gjithmonë në shpytem ka ardhira nanë, se se mama em ka përgadit. Nuk kom pas në një interesim ma hera, që menoj që shumë normale, por tash e kom shumë të rëndësishme, që në kuzhin, në menyn e ditës, të unë me pas pa tjetër perime, sepse unë jam adhëruse perimeve, nuk e konsumoj mishin, edhe pse e përgaditi për fëmi, parti është bajgi mishin grënës, kështë që duna me kujdes të madhë mi asgjil, cilën pjesë mishit ka që gjatë ditës me konsumu, kurse arba është pak ma delikate në ushqim, i ka pak ma specifike dëshirat, e unë ndodhë ndonjëherë që përgaditi për të dy menu të ndryshme, por e kom kënaqësinë, ma si çdo nan. Ushqimi ti preferum, cili u dhe në tonë që është? Ushqimi detit, ndryshta, është diçka që e bëj me qef, po supa definitivisht janë ushqim cilat i adhuraj, si kurse këtu me lugë me ongën, të ndryshme, së përdi nuk ka ndonje specifik të supave që fare, po qka do që kam në kuzhin, e kryoj në supë. Qka ke kryoj, po? Pra, ta shkëtoj më ora qka kemi, qka patëm, dhe më thoni një të sen qka më dohë në shpe, kure hapi frigoriferin dhe duhe bo një supë, kur nuk kam dalë në market mi bre sen dhe që unë i planifikoj, karota, kumbullisha dhe patërgjani i zi, e ta shi qesin edhe pa këpudha, se më duke t'i fashat, vë që këllu këpudha, edhe kjo mundet me qenë një mine strone, me në disa mërmesa shtes, cilat jepin atë finalen e shies sufës, edhe gjitha në blender edhe kemi sufën. Ta e dina që kjo këtu shumë, zështa për mi 50 të otës. 59. 59, të vëdo kemi arrit gati në urin 60. Po, të 60 që ne kemi arrit vësh me arbën, 59 kanë qenë bashkë me artin, tash kemi fillu dhe timet në ndaras me arbën, me qenë se arti është në studime në Londër, edhe nuk mundet me nëllë bashkan gjitë. E kemi të 60-tin ka qenë Tajlanda, që ka qenë një prej vendeve, një mrekullin nga natyra që kemi përjetu, nga diversiteti i ushqimit që ofrojnë, mikpritja, ka qenë diçka fascinuse prej krejt vendeve që kemi vizitu. Si duket edhe Azia e ka atë të njëjtin vibe, të njëjtin mënyrë të mikpritjes, sepse jo vetëm Tajlanda, po afër edhe Singapuri, deri vonë ka qenë një prej vendeve të mia të preferuara, ose edhe Bali, që kemi qenë. Ka shumë kujtime, që unë mendoj që këto udhëtime më kanë jep një eksperiencë të veçantë me fëmijët, një eksperiencë, një kujtime që ata kanë një majtë mend gjatë të njëtës, edhe besoj e shpresoj që kanë një obartë gjithë për aktivë fëmijëve tyne. Po ku mundemi me thonë se ka që ushqimi ma i mirë në dërë krejtë të banda, apo është besej vështirë me ndarë? Jo, nuk është shumë vështirë. Italia. Ushqimi italian, me gjithatë, është ushqimi ma i preferuar. Si të mos kove të fundit, kom pas disa eksperienca që kom udhëtu ma shpesh në Itali, për që ushqimi italian mbetet me i preferuari. Si përse salatë, kjo, po. Salatat edhe supa minestrone është e preferumja. Apetita e dinon që ushtran, kështu konstant, po a një aki kujdes, kështu e që në ushim, diçka që nuk ja lejëm vegjet. Rezuar. Nësa i përket ushimit une, për me majtë peshën, kur duhne me majtë peshën që e kam, duhna gjithmonë me qene unët, dëfto nuk ngina kur. Po ushtrimet ose aktivitetet jo në pjesë e jetës, jo që jam super aktive, po pse mendoj që është obligative me qenë e shëndetshme, se kemë përgjithësi për të tjerët me qenë të shëndetshme, edhe përveç vetës që është në plan të parë, po në ushqem kam kujdes duhet edhe jo gjithmonë ngjyra.
tash është gati për muzi. One zakonisht nuk e kam ndonjë minutash të caktuar, i rin mbi kry sufës, derisa ti laj end në anën tjetër, ajo merr ndoshta 12 deri në 15 minuta edhe sufa është gati. Kështu që kjo është masa që besoj që është e Cecilës Nan. Është privilegj për mua tash dikush me sjell, sepse unë jam su, edhe me gatu, edhe me servu, me shërbyr, edhe me pastru. Great, all in one, po. Tash kemi me shiu edhe atmosferë mal. Para se mi shiu supo në sarta, ambientin duna me e cek pa tjetër që po ma jep një ndjenjë që si jam në Prishtinë, opse është ishtina e keqe, ose është e shumë tume, po ma kujton pri ultimeve që i bëj, pak Londrën, se kon favorite, si vend, pak Dubajin, pak shtu vendet ku ka shumë ndërtesa, ku ka një vibe të mirë, dhe më thonë, tash ti kemi mija për shtypjet e supës, për garantit. Si kurse me lugë. Perfekt. Në tonë, duhet mua në nëmruci. Po, e kjo është e mirë që ndo një herë, unë e moj, me mungu në kuzhin edhe me porosit me lugë, sepse e ka vësitin gati të njëjtë si tavinë. Me shumë perimes, me shumë zanë halëthi. Po, diçka shumë e shëshmo. Kjo më shingdur, definitivisht. Edhe në të ishë në shumë. A dhe në zakonisht e njëtë fjo recit, apo krejtë varet edhe prej përime? Jo. Përse se të testë që ka qëllu? Me njerë përgjigja është jo, zakonisht në varet prej asojnë, që parë sasi edhe sa që ka shtërnë, nëse cilën herë që e përgadit. Kësa herë ka këtë shie, herën tjetër e ka një shie tjetër, po du me e pas në një shie pak matë fort ose matë letë, shtaj ose e këtë diqka. Kjo është të kurse në jetë. Kur do me pas relacionet të ndryshme, shtanë edhe e këtë diqka më lëmesa. E bukër kjo. Për fond e dina që je në feministë shumë e madhe, në sinonimin i grua sport, që ka këshëm ju thonë krejt qikave të reja. Grave, për gjithësisht. Mi ndjek andrat e tyne, mirë po në proces të ndjekjes së andrave me balansu në jetë. Nuk do me thonë që ajo që është perfekt është e mirë ose e bukur, balansin e jetë, për me pas një qëtësit të shpirtit, është i pazavendësueshëm. Të që balansi është i domosdoshëm. Faleminderit shumë, knatësi me bisedu edhe me hunger prej durve të hua. Faleminderit, gëzuar.